mëngjes të gjithë jush që sa po na jeni bashkuar në Radio Televizionin Ora. Është kënaqësi që ne të ndajmë mëngjeset tona me shikuesit e Orës, po mbi të gjitha është kënaqësi Arion edhe të ndajmë mëngjeset tona me persona fizik që vinë edhe na tregojnë shumë çka nga eksperjenca e tyre. Në fakt është një tematikë shumë interesante, kemi diskutuar shpesh herë në për tavolinat tona, po as edhe një herë në një intervistë të mirëfill për të kuptuar pak nga kjo botë, do të flasim për fluturime, do të flasim për stjuardesat edhe do të kuptojmë pak më shumë në lidhje me botën e tyre dhe si na shohin ato ne. Është e vërtet dhe kemi kuriozitet në fakt të njohim diçka më shumë në lidhje me këtë temë. Jemi me Artemisa Sheu, pedagoge komunikimi. Mirë mëngjes, Artemisa, ta sqarojmë që unë e ti s'kemi ndonjë të përbashkët fare fisnore, se Sheu është gjithë Shqipëria. Jemi edhe me Desjana. Me Desjana Tarelin, stjuardese, e cila na ka ardhur kaq e bukur me uniformën e saj dhe përveç se që nga shumë e bukur edhe uniforma jep ka një hijeshi tjetër. Që të vërteta janë shumë trejse vajzat që punojnë në këtë profesion. Mirëmëngjesi, kënaqësi të të kemi sot, Desjana. I zgjedhin të bukura? Kam përshtypjen që po. Dua të është një detaj. Direkt Desjana reagoi dhe me të drejtë, në fakt sepse është një lloj paragjykimi, ëh, që nisesh nga bukuria. Po, Zysha. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëse u gjej. Në fakt është kënaqësi që e hapim ditën kështu me gjëra të bukura edhe me veshje të bukura, edhe me diell. Do ta prishim çik më vonë, do flasim edhe për pandeminë dhe për fluturimet, po hajde. Në fakt mendova që jo, po nuk e shpëtoim dot, kam përshtypjen kësaj teme në këto kohë të vështira. Që të mos flasim edhe për pandeminë, po e fillojmë me gjërat e komunikimit. Sa po zgjohemi në gjese dhe shofim atë diellin që na vjen nga ato rrezet e grilës së ulur, dhe mi që okej, që nga ditë e bukur. Edhe ky është një shenjë komunikimi që duhet hapim sytë dhe të fillojmë të komunikojmë me realitetin, se ishim në realitetin e ëndrës. Nërkohë që tani jemi kalojmë në realitetin e jashtëm, kështu që mendoj që komunikimi është një nga gjërat. Dhe në fakt, gocat e kanë pikat e tyre më të forta komunikimi, se komunikojnë nëpërmjet veshjes, sjelljes, gjesteve që bëjnë gjatë gjithë kohës kur janë në profesion dhe fjalës, sepse shumë prej tyre dhe komunikojnë absolutisht me të ftuarit në avionët e tyre, se zdi të që e klientë si që e do të përgjësoj, apo jo si që... Pasajgjerë. Êshtë profesion i vështirë? Jo, nuk do të cilësoj asit vështirë, ndoshta moj vështirë është vetëm pjesa e fillimit, që do me thënë të kalosh të gjitha fazat e trajnimit, qofshin këto teorike dhe praktike, dhe në momentin që e kalon dhe familiarizon vetën tënde me boardin, me avionin, me pasagjerët, pra fillimi dhe muajt e parë janë disi të vështirë, pasi kalon këtë fazë, gjithë shka pas taj është. Desjana, jam shumë kurioze da di historinë tënde, si u përfshive ti në një profesion të tillë? Ishte dëshire jotja? Atëherë, krejtë rastësisht në një edicion informativ, dëgjoj që është hapur kompani shqiptare me operim shqiptar që niste nga pra bazën e kishte në Tiranë dhe kurioziteti më qoj që të shkoja në Google edhe të mblidhja pak më shumë informacione rreth kësaj kompania dhe operimit saj. Aty gjej e-mailin e tyre, nuk prita që kompania të laçonte vendet vakante të punës, po dërgoj shumë shpejt një e-mail bashkë me CV-n time. Asë një përgjigje. Eri dërgoj sërrisht të njëjtën e-mail, pastaj kur nuk e prisja më, më vjen një telefonat për të lënë bashk një intervist, dhe kështu ka nisur. Sigurisht që unë kam pas gjithmonë një atraksion për avionët, fluturimet, aviacionin në përgjithsisë të fushë, më intrigon të gjithmonë. Dhe kështu nisi dhe kanë kaluar 5 vite dhe unë jam sërish të njëjta kompani, të njëjta familje madhe dhe ndjem shumë mirë. I ke bërë një llogaritje se sa udhëtime ke bërë? Shumë. Kam bërë shumë, nuk sepse... Një në ditë për 5 vite? Do është ka... Dali llogaritë të tjeshtë. Ja, e bëjmë edhe kështu. Një në ditë për 5 vite shumë? Jo, tamam, sepse ne mund të bëjmë edhe 2 fluturime brënda ditës, pra... Kur kemi atë sezonin e ngjeshur, sezonin e verës, ne bëjmë 2 fluturime brënda ditës në një ditë puna, por pastaj gjatë sezonit të dimrit nuk kemi këtë fluks të ngjeshur, këtë fluturime të shpeshta. Në një për llogaritje do të thosha diku 4 fluturime në javë, 5, por jo më shumë se kaq. Vendi më i largët që ke shkuar? Ka qenë... Me profesionin, flas. Pa tjetër. Ka qënë Tel Avivi, Izrael, ka qënë Londra, ka qënë Holanda,
Aq. Japonin? Jo, ende. Japonia do të shkonte edhe me portret që ke shumë simpatike. Desjana, ka qenë vështirë të përshtateshe me këtë profesion edhe në për çfarë lloj fazash duhet kaloj një stewardess që të marrë tamam titullin edhe të nis punën serioze? Së pari, pasi kalon intervistat pranimi në një kompani, duhet të bësh trajnimet teorike të cilat janë pak të vështira dhe shumë të rëndësishme. Pasi ti merë certifikimin nga nuk merët në Shqipëri, pra merët në një fond evropian. Pra është një institucion apo sa faqe? Pa tjetër, është institucion, ne kemi marë në Rom, pra ka disa pika në bashkimin evropian në cilat mund të certifikohesh. Kompania ime është lidhur më tepër me Romën dhe Italinë, duke qënë që dhe destinacionet kërësore tonat janë atje. Pasi bën këtë kursin i cili zgjat në një periudhë të ngjeshur për një muaj, por i gjithë trajnimi shkon edhe më shumë, bën pjesën e përshtatjes, pra me boardin, me pajisjet e emergjencës të cilat duhet i dish shumë mirë, për çdo lloj rasti, pra një emergjencë teknike. Pra nuk jeni vetëm shoqëruse, kjo është ideja, jeni teknike bashkë me pilotët në atë avion, apo jo? Në thonjë za teknike? Po. Po, më shumë se sa për pjesën komerciale, për atë pjesë që pasagjerët në shohin, jemi aty për të siguruar një sigurim, pra për të dhënë siguri pasagjerit, për të bërë një fluturim sa më të sigurt. Qëllimi ynë kryesor është ky. Pastaj... Shë vërtet që duhet të shihni gjatë gjithë kohët motorët? Duhet i hedhem nga një syher pasere, por jo gjatë gjithë kohës. E kam lexuar diku që stewardesat gjatë gjithë kohës syt duhet i kenë nga motorët. Dhe është një si pikë referimi që ato duhet të shohin. Pra për të dhënë një njoftim në rast. Mos të themi sekretet. Duhet të vëzhgojmë të gjithë kabinën, sepse ai është një ambient i mbyllur dhe ka pajisje elektrike, do me thënë, rrezikshmëria është... Mund të vi gjithandej. Dhe mua më kanë thënë që nëse një udhëtim po shkon mirë, shif gjithmonë stewardesa. Nëse ato janë të qeta, mos e vri mendjen se po ndodh asgjë. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Shpeshherë që themi klienti është mbreti, dhe e njëjta gjë funksionon edhe për pasagjerët. Pra pasagjerëve duhet ti respektosh etj. Megjithatë mund të ndodhi që dikush nga pasagjerët është edhe arrogant dhe mund t'i kalojë limitet. Cili duhet ishte ekuilibri i komunikimit në këtë rast? Pra, deri ku duhet të shkoj mirësjellja e një profesionit të tillë? Kam përshtypjen që stewardesat nuk do dalin asnjëherë nga korniza. Edhe pse kanë të bëjnë shumë më tepër me një kategori të ndryshme personash që përdorin avionin, sigurisht janë të gjithë nga... Ose po e thënë shqip-shqip, se ti e thënë mënyrë elegante, me lloj-lloj njerëzish. Me lloj-lloj njerëzish, në mënyrë absolute, duhet të ruajnë kornizën e tyre jashtëzakonisht shumë. Kam përshtypjen sepse nuk kanë të bëjnë vetëm me atë personin që kanë përballë, por kanë të bëjnë njëkohësisht edhe me personat e tjerë që janë sediljet e personet, që do të thotë shumë gjitur, që do të thotë një situatë e tillë duhet që të ruajë një qetësi shumë e madhe. Dhe besoj se edhe Desjana e ka mësuar këtë gjë përgjatë trajnimeve të veta, që ruajtja e qetësisë është numër 1 për një stewardes. Jo vetëm për atë që po thoshte Arioni, sepse sytë shumë personave të tjerë, pasagjerëve të tjerë që janë në ankthin e çfarë po ndodh apo frikës, sepse kam përshtypjen që Desjan kjo është një nga ato kategoritë e tjera me cilët ti duhet merresh, të rezatoj, po të rezatoj jo vetëm qetësinë që por njëkohësisht edhe të qetësoj, jo vetëm ata që janë në ankth, por të qetësoj edhe ata të cilët janë arrogante dhe edhe jo shumë të mirësjellshëm në një udhtim. Një komunikim i tillë, padyshim me trajnimet, por besoj se është pak edhe e lindur. Jo kushdo që bën një trajnim, sado i mirë ti e trajnimi, e fiton këtë kapacitet për të komunikuar me kaq shumë njerëz të ndryshëm, se mund mësosh të komunikosh me një kategori, po me të gjithë kategoritë. Unë do thosha që kërkon një trajnim jo vetëm teorik. Sepse trajnimi teorik është një patjetër një nevojë e gjithë secilit prej nesh që futemi në një profesion caktuar ose në një punë caktuar dhe do të na duhet pastaj që të dimë disa rregulla, të mësojmë disa rregulla. Po pjesa teorike gjithmonë na nxjerr kanë përshtypjen kur përballemi me realitetin, me praktikën, na del jashtë loje. Që do të thotë neve atje jemi vetvetja
edhe ne atje do të nxjerrim atë që kemi brenda vetes tonë. Kështu që kam përshtypjen që kjo vjen edhe shumë me pjesën e praktikës. Do të thotë na duhet që të praktikohemi dhe një stjuardes duhet praktikohet që të shkëlqej pastaj dhe të thotë që okay, ja del dhe është e zonja në të gjitha situatat kam përshtypjen. Edhe në ato të vështira. Pasur ti? Sa të duash. Turbulenca të pitë, që nëse do të ishe pasagjere, do të kishe filluar do të bërtisje, po s'lejohet bërtisje se ishe ti stjuardesa. Jo, për vetë faktin, është drejt dhe ne i mirë kuptojmë të gjithë pasagjerët të cilët turbulencat i bëjnë të ndihen në ankth, apo i bëjnë të duken si situata jo normale, për ne janë krejt normale. Fakti është që një turbulencë nuk e rrezikon një fluturim, duke marrë parasysh këtë që të thonë vetën dhe thua që çdo gjë do shkojë mirë, do shkojë okay, ne do dalim nga turbulencë. A që të thonë vetën si pari njerë, pas të që të thonë të tjerët? Unë realisht nuk kam as edhe një ndjesi apo frikë nga turbulencët. Nuk e ke pasur kur? Jo. Kemi kaq shumë kuriozitete në lidhje me këtë profesionin tuaj, Desjana, dhe dua ndihuaj ndal ngadal kuriozitetet tona. Kemi një insert të përgatitur pikërisht për këtë profesion kaq simpatik sikurse janë stjuardesat. E shohim insertin, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer përsëri së bashku, tani më janë shtuar stjuardesat, edhe më mirë për ne. Edhe më bukur në fakt që studioja jonë është zbukuruar edhe nga Aida Bitri. Mirëmëngjes Aida, kënaqësi të kemi në studio. E pyetëm Desjanën pak më parë për historikun e saj se si e nisi profesionin e stjuardesës dhe të njëjtin kuriozitet kemi edhe për ty. Si u bëre ti stjuardes? Kur e ke nisur këtë pasion që më pas u kthen profesion? U bëra shumë rastësisht stjuardes midis disa aplikimeve të ndryshme në atë periudhë të jetës time. Bëhet fjalë për 10 vjet më parë, kështu që unë jam prej 10 vjetësh, jam gjendur në këtë profesion dhe gjëja më e vështirë është heqësh dorë prej ti. Dhe përsa kohë që do kem kënaqësinë dhe pasionin për të fluturuar, unë do vazhdoj. Po rastësia të çoj ku? Si? Çfarë ndodhi? Aplikove diku, të morën në telefon? Ishte një periudhë që sapo isha kthyer nga jashtëtet dhe po bëja ato hulumtimet e mia në fusha të ndryshme, jo vetëm në aviacion, por ishte përgjigja e parë që i thash po pozitivisht për të vazhduar më tej me aplikimin dhe për zgjedhjen dhe pjesa tjetër është thjesht histori pastaj. Kishe, ja ku jemi, kishe po të bëj një pyetje të thatë, po për të kuptuar më shumë. Kishe si obligim një punë, pra doje të filloje punën, apo të pëlqeu kjo lloj pune që e përzgjove? Unë fillimisht nuk doja të qëndroja pa punë, pavarësisht profilit që nuk e kisha ende të përzgjedhur cilin do dëshiroja. Kjo përzgjedhje më intrigoi më shumë, sepse thash duhet ta provoj. Patjetër, duhet ta provoj. Nuk e kisha parashikuar që do vazhdoja kaq gjatë, por mi kaloi të gjitha parashikimet e mia. Sa duhet të jem profesion i bukur se 5 vite, 10 vite tregojnë që ka qëndrueshmëri si profesion. Ka qëndrueshmëri, po është një punë që është o dashuri ose urrejtje. Unë e pata dashuri që me fluturimin e parë dhe besoj, u tregua më së miri. I kujtoni ato emocionet e fluturimit të parë? Personalisht, fluturimin tim të parë e kam pasur Tiranë, Kretë. Fluturim i shkurt, e mbaj mend sikur ka qenë mund ta harroj erën e parë të një emocioni. Nuk mund ta harroj sepse më mend sapo është nisur avioni, un kam thënë me veten time, unë dua këtë punë, më pëlqen, domethënë më përfshiu dhe është gjithmonë njësoj. Është gjithmonë njësoj. Kishe emocione kur duhet të bëja atë gestikulacionet e dhura për t'i treguar pasagjerëve si mund të largohen? Praktikisht, fluturimet e para jemi në fluturime familiarizimi. Pasi je licencuar, je në fluturim familiarizimi që të shikosh si e përballon, je në uniform gjithsesi, është dhe ajo përgjegjësi më vete, që të shikosh si e përballon presionin qoftë fizik edhe psikologjik, pastaj të asaj pune kur ke edhe shumë sy mbi veten. Dua të them që ne përjetova shumë mirë, më dha shumë ndjenjë pozitive. Sigurisht edhe unë mbaj mend fluturimin e parë, ka qenë shumë emocionues. Unë kam bërë Tiranë Ancona, kthim edhe pastaj Tiranë Pisa, një ditë e gjatë për mua. Edhe ti po prapë si Aida vëzhguese. Ja, fluturimet e para janë gjithmonë vëzhguese për të familiarizuar veten edhe për të parë këtë pjesën e presionit para se të lënë fare veten, pastaj në detyrat që duhet përmbushësh.
Edhe ka qenë shumë emocionues, më kujtohet që kur kam mbaruar dita e punës, pas 10 orësh, mua më ishte dukur si një orë, sepse më kisha pas kohë as të shihja orën, shumë e përfshirë, në atë që duhet bëja, në atë që duhet shihja. Bon. Sa zgjat një ditë pune, realisht, për ta kuptuar? Se ju mund të bëni dy udhëtime, po dy udhëtime mund të zgjasin 2 orë, 4 orë. Dy udhëtime është rasti më i mirë, e quajmë ne. Vërtet? Në varësi të sezonit fluturimeve dhe fluksit, për shembull në sezonin e verës, ne detyrimisht që kemi pikun ton të punës ose gjatë festave, mund të qëlloj edhe 12 orë në shërbim ditore ose dhe 30 fluturime në muaj. Italia, deri dje thoshim shtëpia jonë e dytë, po më duket se është bërë shtëpia jonë e parë, thjesht. Ka shpesh sa duhet u thoni. Por e rëndësishme është që sado i gjatë të jetë orari shërbimit, është i ndjekur gjithmonë me orarin e pushimit më pas, detyrimisht me protokollet e aviacionit. Për neve sigurisht që kemi shumë punë për të bërë në fluturim, përveç se të shohim orën. Tani unë besoj se ju pëlqeni shumë kur e mbaroni turnin larg Shqipërisë. Kur e mbaroni një në Itali, edhe, varet. Le të themi që gjatë këtij viti të fundit e kemi më mirë qoftë e mbarojmë turnin në Shqipëri, kështu që po, se është çështja e pandemisë. E pandemisë dhe jo vetëm. E drejtë. Keni patur ndonjëherë që juve mund të keni ngatruar diçka ose keni patur një moment të sikletshëm me veten tuaj kur keni qenë duke referuar ato sinjalet që ju referoni zakonisht? Kemi pasur, por mira është që i kuptojnë vetëm ato, ne si kuptojmë. Çdo tim dukeni kaq të pagabushme këto stjuardeza, domethënë nuk më ka ndodhur asnjëherë që të ketë një situatë sikletshme ose kjo ndodh pastaj edhe me praktikën, duke qenë që të njëjta gjëra i bën shpesh herë, bëhen rutinë për ty edhe që të gabosh pastaj ndodh rrallë. Për pjesën e demonstrimit. A nuk ju vjen ndonjëherë për të qeshur kur bëni ato të sigurisë, gjestet, se unë ju shoh praktikisht ju nuk shihni askënd, shihni në fund të avionit. Për të qeshur ndoshta jo, sepse ato na bëhen aq në mënyrë automate, saqë mund edhe mendjen mund të besoj se mendjen nuk mos takimi aty, po gjestet i bëjmë, por qeshur ndoshta na vjen kur në një pasagjer vjen me një duar trokitje pas demonstrimeve. Mirë, situata e bukur ka gjithmonë me stjuardezat, ne do të rikthehemi pas publicitetit për të shuar të tjera kuriozitete së bashku. Për tema shumë të lezetshme këtu, ndërkohë që ju po ndiqni të pak muzikë, gjithsesi vëmendjen duam ta kthejmë tek Artemisa dhe ta pyesim, a duhet një stjuardes të jetë edhe një lider? Të ketë cilësitë e një lidere? Një stjuardes dashi pa dashi është një lider. Unë kam përshtypjen që gjithë se cili prej nesh, në momentet caktuara që jepet një përgjegjësi e caktuar, kthehet në një lider. Pastaj ka apo nuk ka cilësitë e një lideri, unë mendoj që ka shumë teori për sa i përket liderit, edhe s'dua të kaloj tek pjesa teorike, por do thoja që çdo njeri që ndihet i zoti dhe i aft për të vlerësuar nevojat e asaj detyre që i jepet dhe i përmbush, tashmë është një lider. Dhe kam përshtypjen që në gjitha fluturimet e mia të paktën, po ndoshta edhe vajzat mund të flasin nga eksperjenca edhe për kolegët e tyra dhe të vetat, dhe eksperiencat e veta që si e kanë dalë ato në momentet kur i është dhënë një detyrë e tillë, pra për të menaxhuar gjithë bordin e një avioni që mund të shkojë, nuk e di sa kush është minimumi dhe cili është maksimumi i bordeve ku ju keni fluturuar, por që janë me 10 persona aty brenda. Dhe ato duhet patjetër që të jenë lider dashje pa dashje, brënda avionit, brënda bordit, për gjithë atë grupë personash. Imagino, mund të kenë president, mund të kenë deputet, president, mund të kenë ministra, dhe kur i thotë stjuardesa, ju lutem uluni, duhet të ulet. Duhet binda. A mund të jesh edhe lider edhe i sjellshëm njëkohësisht? Absolutisht, po. Në situata të forta? Unë kam përshtypjen që lideri ka autoritetin pikërisht duke treguar qetësinë e tij, sigurinë e tij, vendosmërinë e tij edhe vetbesimin. Dhe kjo përmes qetësisë mund të realizohet shumë kollaj. Çfarë mund të mësojmë nga komunikimi i vajzave në këtë rol, po flas? Çfarë mund të mësojmë ne të tjerët? Unë kam përshtypjen që pika më e fortë e një stjuardese në fakt nuk janë fjalët, po është qëndrimi, paraqitja e jashme, paraqitja e fytyrës, postura, gestikulacioni, do të thotë, na çarmatosin, kam përshtypjen, jo përmes logosit, jo përmes fjalës,
por pikërisht përmes qëndrimit, qetësisë dhe imponimit të ëmbël. Po, dhe imponimit të ëmbël për të bërë atë gjë që ato mendojnë që është më e mira në ato lloj kushtesh, sepse në ato situata ato e dinë më mirë se sa çdo njëri prej nesh. Kështu që frika ndoshta na bën që t'i bindemi, mund të jetë edhe ky detaj që mund të thuhet për pasagjerët që të friksuar, duke pasur parasysh edhe fytyrat e stewardesave do të bindeshin dashje pa dashje. Unë kam përshtypjen që arma e fortë dhe sigurisht trajnimi psikologjik që një stewardes duhet të ketë, duhet të jetë një pikë shumë e fortë. Kjo vjen sigurisht me eksperiencën, kam përshtypjen, por vjen patjetër edhe me karakterin dhe me personalitetin. Është dhe individuale, në mënyrë absolute, se gjithë secili prej nesh ka limitet e veta si për të sfiduar me pasagjerë që mund të jenë shumë zevzek, do thosha, ose të pasjellshëm, ose arrogant, ose po njëkohësisht ka të bëjë edhe me pjesën e eksperiencës, pastaj që me eksperiencën neve mësojmë se si cilëmi në situata një qik pikante. Kemi pas vajzat të cilat, kemi, si ku bëra pjesë dhe unë, keni pas vajzat të cilat janë dorëzuar shumë shpejt nga profesioni, kanë thënë jo, nuk bëm për mua shumë i vështirë, ose... Në qofë se mu të ngëthem një hapë mrapa të diskutimi që vjoj zonja, ndarja e detyrave dhe e përgjësive në bord, është e mirë klasifikuar që në momentin e përzgjedhjes, përpos faktit që janë disa kriterë për zgjedhje, ka edhe disa kontrole të menaxhimit të situatave, jo stresuese, po pak jashtë normales, menaxhimi i vetes tënde, gjatë një punë në presion, gjatë menaxhimit të kohës, edhe aty është e përfshirë gjithsesi kjo situatë, punën në grup, për gjithsesi e ndarë, një ekipazh, në sytë e pasagjerit janë 3 ose 4 ose më shumë stewardesa dhe i duken të gjitha njësoj, aty është një shef kabine, e cila ka vartësit e vetë, pastaj e cila bën komunikimin me kabinën e pilotimit, gjithashtu edhe me mbarvajtjen dhe menaxhimin e gjithë situatave jashtë normales që mund të hasen midis ekipazhit dhe pasagjerëve. Normalisht që neve që jemi në uniforma, ty përfaqësojmë dhe autoriteti në bord, pavarësisht se është një pikë referente që është shefi kabinë. Duhet ta jemi, por edhe ajo është detyra jonë në fund të fundit, sepse nuk është vetëm shërbimi dhe kujdesi ndaj klientit, por është edhe autoriteti që kemi në situata jashtë normales ose emergjente, që shqyr zotit janë të ralla. Po ka të tila, Aida, do nga të regojë diçka për shumë situatat vështira apo edhe Desjana që ju ka ndodhur gjatë 10 apo 5 viteve punë, si stewardese? Si situata më të vështira, do cilësoja emergjensat mjekësore, të cilat jo shpesh, por hasen. Kjo për arsye sepse një prej kategorive të pasagjerve tanë shkojnë për të kuruar jashtë, apo kanë një farë mosha. Kjo bën që her pasere të hasemi me këto emergjenca, të cilat janë pak të sikletshme, sepse duhet t'i japësh të gjithë vëmendjen, duhet të kuptosh nevojat dhe arsyen pse. Pra keni përgatitur edhe për ndihmë të shpejtë ju? Po, patjetër. Detyrimisht, po. Jorisa ne të arrijmë aeroportin më të afërt apo destinacionin final, pasagjeri është i gjithë në Kemi parë edhe filma që shpërthejm bomba. Mo, jo. Vajza nuk i shojnë këto filma. Ka ndodhur një herë. Por neve trajnohemi për këto. Neve trajnohemi për këto. Aty është gjithë pjesa pastaj e formimit të një stewardese të re që nga dita e parë që është pranuar pas aplikimit. Është një sër testesh teorike fillimisht. Në momenti që kalon me sukses të teste, janë testet praktike të cilat mund t'i krasoj me situatat e filmave që janë pojse reale. Ju diri të qarmatos një bombë tanim? Të qarmatos një bombë jo, por që të dim ka qeklistat të caktuara që si të përbalesh dhe të mbrohesh ndaj një situatet të tjil. Në gjithë këto vite eksperiencë të ka ndodhur në një situatë që ti e ke cilësuar pak më kritike se të tjerat për sigurin, e vetë pasagjerit apo edhe të pjesës tjetër? Në sytë e pasagjerit, rasti më i vështirë që mund ndodhë është një turbulencë, sa do e leta apo e rëndë, për neve është një procedurë mëse normale, kemi ato dy hapa tona që duhet ndjekim, dhe mëndja është pastaj next step që do procedojmë më pas. Në syrin tonë, e për mëndit e Desjana, problematikat më të ndaja kanë qënë emergjensat mjekësore, sidomos gjatë këti viti, gjatë periuda pandemisë, që është edhe stresi psikologjik i pasagjerit, kanë qënë të shtuara, kur merë një avion,
Por ana teknike në këto 10 vjet nuk kam pasur në një rast. Ky është lajm i mirë. Kjo është lajm shumë i mirë. Kjo nuk do të thotë që nuk mund të ndodh. Dhe prandaj neve trajnimet tona nuk janë vetëm në fillim u certifikuam dhe mbaroj me aq. Jeta e një stjuardese është dhe një karrierë në zyrë me trajnime të përsëritshme her pas here dhe të rifreskuara për të mbajtur licencën. Na trego pasagjerin më problematik që ke patur në këto 10 vite që akoma s'të del nga mendja ç'ke hequr ti atë udhtim. Janë disa në fakt, por personalisht për mua një pasagjer më problematik është ai që nuk i bindet autoritetit të anteku i pazhit, që kërkon të marrë leadershipin mbi ne. Të cilën mendon se mund ta kryesoj, por që nuk ka formimin e duhur dhe ndonjëherë përfundon duke bërë figurë të keqe. Mos bashkëpunimi nga anë e tyre, kjo mund mendoj se kjo është pasi statistike që po lexoja për temën, thoshte që një fluturim çdo 700 është problematik edhe nga ana teknike. Tani ju sa fluturime keni bërë? Nga ana teknike ka disa aspekte. Janë ato të anës teknike që rekuperojnë me një herë. Mund këtë një problem avion. Një në 700 më duke të ishte një avion, kështë e një problem. Nëse po që ishte i rezikshëm, po që kishte një problem. Nëse problemet teknike janë kapur në kohë, apo janë letësisht të menaxhueshme, pra nuk e rrisin rezikshmërinë e një aksidenti, incidenti të mëtejshëm, ato klasifikojnë gjithsesi si probleme teknike, por janë të menaxhueshme, janë të zgjithshme. Pra për ne nuk është. Kam frikë këto. Unë çdo herë që do të kam frikë. Sepse jemi të trajnuar edhe për situatën dhe protokollin që ndihmë. Jo, jo, për çfarë hapash duhet ndjekur në rast të një defekti teknik në motor, në rast të një ulje emergjente në ujë, në tokë. Keni bërë një të tillë? Vetëm në simulime, pa trajnime, por në një motor që është prishur rrugëve. Ka gjithmonë një sistem backup në avion. Për çdo lloj situate emergjente ne po flasim për situata të vështira, për pasagjerë të vështirë, po situata të bukura edhe pasagjerë të këndshëm, cilën do të konsideroni? Kërkesa martese për shumë në avion. Do ishte bukur se jo. Desjana ka rënë njëri në dashuri me ty? Jo, në djenin tim. Në djenin tënde, po. Por pasagjerë të këndshëm ka shpesh. Për ne, një pasagjer i këndshëm është ai që të thotë faleminderit në fund, me një buzëqeshje që deli kënaqur nga bordi një avioni. Për mua kjo ka më shumë rëndësi se gjithçka tjetër. Mm-hmm. Të këndshëm janë fëmijët, të këndshëm është një person që është jo fluturimi. Ata fëmijët kur qajnë ande nga fillimi avioni, për shkak të dëgjon ti deri në fund, nuk janë dash të këndshëm. Duhet të mirë kuptojmë sepse presioni i ajrit dhe ambienti aty brenda ndikimin kryesor dhe më të madh e ka tek fëmija dhe të personat e moshuar. E përjetojnë ndryshe. E përjetojnë më shumë se sa gjithë tjerët. Kështu që ka një arsye pse qajnë. Shpesh herë Artemis na ndodh që të futemi në një avion edhe o bobo shqiptar këta. Kur vjen puna te shqiptarët ka një lloj paragjykimi të frikshëm për formën se si ata sillen. Po mish kam pas një njerëz që kishte mish me vete. Po kjo është për veç asaj. Ne veçohemi sapo fillon ai, sapo fillon avioni tule. Fillohemi në kë. Në këmë sepse... Si që ndronë këj paragjykim, është i drejt, ndoshta, apo si janë shqiptarët, që ofte dhe në raport me njëri tjetëri? Unë do them një fjalë të mirë, do me thënë, edhe sepse besoj se ndodh një gjë e tillë, vajzat mund të ma konfirmojnë, apo shpresoj të ma konfirmojnë, duke qënë se janë rritur, sigurisht edhe shpeshësia e personave të cilët fluturojnë, udhtojnë, po edhe njëkohësisht llojet e avionëve, largësia e udhëtimeve është shtritur. Edhe informacioni është, po, sigurisht më i madh i shpërndar. Unë do doja të besoja që patjetër edhe neve kemi një lloj informimi si popullat edhe një lloj rritje të edukatës së fluturimit dhe të udhëtimit, sepse edhe kjo është edukatë edhe mund të mësohet. Gjithnjë më tepër në këto 30 vitet mbas 90-s. Megjithatë, patjetër që kemi kategori të ndryshme, të cilët nuk duan të mësojnë edhe do jenë ata të cilët do jenë me pull të kuqe, le të themi, që do na skuqin faqen për sa i përket popullit ton apo situatave apo kulturës dhe paragjykimeve që dashje pa dashje. Po, si kjo që ti po thoshe, Arion, por i kanë hapur një valizë se... në aeroport një shqiptari duke u kthyer, duke vajtur. Do të thënë nuk di. Do të thënë kishte marr komplet çfarë ishte bulmetoria e lagjës, se kishte marr brenda në do të çonte diku. Do ta çonte diku. Do ta tregoni në një nga këto situata apo s'ka patur?
Janë aq të shumta dhe pothuaj se pak e shumë i përmlodhëm, po që edhe është vërtet që sepse ju sigurisht keni patur edhe pasagjerë që nuk kanë qenë me komsi shqiptare dhe patjetër jo të gjithë shqiptarët janë njësoj. Patjetër. Për këtë nuk ka asnjë lloj diskutimi. Si duket ky raport i shqiptarëve me komsitë e tjera? Si do ta vlerësonit? Desjana hoqi dorë, po i ha, le të flasë Aida më mirë. Shtoja. Që është pjesa se sa shpesh kanë fluturuar, pra sa familjar janë me të fluturuar, sa e kanë këtë kulturën, sa e kanë kulturën, e të pasurit hapësirën tënde, vendin tënd, të ndjekësh rregullat. Tani vetëm shqiptarët vrapojnë kur hapen dyert e avionit. Është e vërtet. Jemi pak të padurur. Jemi me biletë, me numër, jemi impulsiv një çik. Jemi pak impulsiv, duam të shkojmë parë. Ne e dim që avioni nuk niset pa ulur të gjithë, pa u bërë procedura dhe prap vrapojmë se mos na marrin vendin që kemi në biletë. Po do shtoja vetëm një diçka shumë të vogël se kam përshtypjen që kjo edukata nuk vjen vetëm përmes fluturimit me avion. Kjo edukata vjen përmes një jetese të përditshme dhe të kuptuarit që ne jetojmë në një shoqëri që duhet të ketë rregulla. Është vërtet. Si kudo, si mbajtja e radhës për shembull, apo të udhëtuarit me tren me ndryshimin, është e vërtet, por unë mendoj që është e pamundur. Jo, nuk është e pamundur. Për në Romë, ndoshta me kompaninë tuaj, një zonjë nga check-in-i, pra nga dalja për të hipur në autobus dhe më pas për shkuar në aeroplan, më pyeti: "Po ne a do udhëtonim me avion tha për në Rom tha se s'po e kuptoj." Ishte erë pa që të gjithë u futën autobus, mendoj ma futën tha. Ma tha nuk me avion. E pagova biletën për avion. Po më çoi me autobus i tash zë, mos u prekuponi, avioni është aty po na pret. Dhe po tregonim raportin shqiptar kom si të tjera. Pra, kjo i bën që të jemi pak ndryshe, por duhet thënë që ka filluar të ndryshoj kjo mentaliteti pa kulturat e të rinjë të shmë ndryshe. Uroj shumë që të gjithë të jemë... Jemi në përmirësime sipër, po. Po këto flokët më shpikoni diçka se s'kam parë ndonjëherë në stjuardesë që i ka flokët e lëshuara. Si është kjo puna e flokëve tani? Sepse nuk janë komod në punë. Po nuk është e ndaluar? Apo është e ndaluar? Është pjesë e rregullave? Në kompaninë tonë, përveç se është shkak uniformiteti që jemi të gjitha një zonë të standardizuara, është edhe për arsye sigurie, sidomos për vajzat që kanë flokët e gjatë. Një flokë gjatë në një rast turbulence ose emergjence është më vulnerabël për të prekur me pajisjet e avionit dhe të shkakton pengesa. Kështu që në bazë edhe të kompanisë pastaj të rregullave specifike, por që kryesisht floku lëshuar, kjo është arsyeja. Do diçka sa herë që fluturoj, shoh që janë kryesisht vajza të reja, ato që shërbejnë edhe që janë stewardess. Kam qenë në një udhtim ku ishte një zonjë, duhet ishte nuk e di se sa vjeç mund ishte, po ishte tamam një zonjë e cila duke që kishte shumë vite që bënte rolin e stewardesës edhe këtë profesion. A është vërtet që stewardesët janë një profesion në thojza me skadencë? Jo. Që do me thënë, ka një mosh relativisht të re, kur duhet të aplikosh dhe të fillosh si profesion, por në momentin që është bërë profesioni ytë, nuk ka më një limit moshe, mund të vazhdosh sa të duash. Në kompanit shumë të ndaja si British Airways, apo Delta, apo kompanit të tjera, she edhe stewardesa në zonja, ose në moshe. Over 50. Pra, janë dhe zgjedhin ato punë ta bëjnë deri në 60 apo. Pra nuk ka një. Ka gradat e kju? Ekzistojnë gradat? Gradat fillojnë që tek dita e parë e fillimit të punës, të cilën ai tremujosh i parë si në çdo profesion tjetër janë në muaj prove. Shikon e përballon dot apo jo, merr vlerësimet nga superiorët e tu. Pastaj pas atij tremujshit parë je në gradën e një stewardese të mirë. Cila është grada më e lartë ku ju mund të shkoni? Gjatë fluturimit mund të bësh shefe kabine, pra në varësi të vlerësimeve, instruktore, teknike, pastaj në varësi të departamenteve të ndryshme. Të paktën edhe kemi kënaqësinë dhe risinë këtë vit që u krijua dhe Akademia e Fluturimit Alba Wings që do formojmë pilotat e rinj dhe stewardesat e reja dhe detyrimisht do hapen dhe departamente akoma dhe më të gjëra dhe ndryshimi gradave aty. Pas ka hapësirë edhe për të rritur në karrierë, domethënë. Ka shumë hapësirë, ka hapësirë për cilën vajzë nuk ndihet më komode ta vazhdoj punën në fluturim dhe e gjen veten në zyrë, në departament tjetër, por që gjithsesi e përfshir në aviacion. Ka hapësira.
pilotimin e keni menduar ndonjëherë? A vashti se duhet shkollë më njëherë? Po më ndoshta edhe bëjnë shkollën. Do të qenë se diçka që është e përditshme me neve dhe ne mësojmë pak a shumë nga profesioni i tyre, nuk është e habitshme, shumë pilota sipas statistikave kanë qenë fillimisht stewards dhe pastaj e ka intriguar kjo. Shumë të apasionuar edhe femra. Kështu që me hapjen akademisë tani nuk i diet dhe mund të na lindi në një dëshirë re për të veshur me uniformën e pilotit. Nga mburon ky profesion dhe nga mburon fjala stewardese? Keni informacion? Termi i dur në Shqip do ishte asistente fluturimi. Neve përshtatim më shumë si hostes ose stewardes. Originën tamam nuk e di tamam ti u them. Por asistente fluturimi është termi jonë. Asistente fluturimi do t'ishtë. Edhe kur hapen aplikimet për punë, nuk shkruajmë stewardes, kemi edhe 10 sekonda. Ju keni edhe një rol shumë të rëndësishëm që është ai i mbylljes së derës, apo jo? Kam dëgjuar se është një nga momentet më delikatë, është mbyllja e derës së sigurisë, derës kryesore. Që duhet ta bëj shefja? Është mbyllja e të gjitha dyerve, secila nga neve ka derën e vet në përgjithësi, po jo vetëm për situatat normale, por edhe për situatat emergjente, evakuimet. Pra jeni të ndara edhe në këtë pjesë. Janë të ndara përgjithësi dhe rolet. Po, kurioziteti, se shpesh herë, pjesa me madhe udhtojnë klasin ekonomik, business class dhe klasi ekonomik, cili është ndryshimi? Perdja. Ajo perdja. A ka ndonjë ndryshim thelbësor midis të dyjave? Nga ana e pasagjerit është bileta, shërbimi dhe pritshmëritë që kanë për business class, që kuptohet është një klasë. Po nga ana juaj? Privatësia, prana jonë. Aktualisht në kompaninë tonë nuk e aplikojmë business classin, jemi vetëm economy, por ndryshimi është që sigurisht një stewardes me një vjetërsi pune akoma më të madhe dhe më e kualifikuar do jetë në shërbimin e pasagjerëve të klasës business. Detyrimisht, se edhe pritshmëritë e pasagjerit aty janë më të larta. Për të kthyer te komunikimi, po me njëra tjetrën si komunikoni kur nuk jeni të veshura me këtë petk? Pra ku jeni ju turiste, po udhëtoni diku, keni në një shenjë që e kuptojnë? Si gjithë pasagjerët normal, si gjithë pasagjerët normal. Pra dilni nga ajo, kuadri i punës. Dali dhe dalim shumë. Artemisa thonë që s'ke një shansë të dytë për të dhe një përshtypje të parë, kështu që kam përshtypje profesionin. Dhe kisha vetëm një pytje për vajzat që ka ndodhur një herë që jeni panikuar? Dhe si kemi menaxhuar panikun në avion? Jemi panikuar të pak të në rastin tim, por nuk e kam bërë të kuptohet. Se ke bërë publike. Ose të kuptohet nga të tjere, sepse të gjithë të shikojnë në sy në atë moment. Tjeshtë e kam kuptuar kur kam shkuar në shtëpi dhe më ka kapur ajo pas e post traumë. Turbulencë ishte? Jo, ka qenë një rast mjekësor, se ajo është dhe nga më delikate tona që i përmendim dhe shpesh. Për fatmi në 90% fluturimeve kemi një doktor prezent me gjithë pasagjerëve dhe është një ndihmë shumë e madhe. Okay, është rastësi, kam përshtytje. Është rastësi e mirë, është një rastësi shumë e mirë, kështu që e kamufloj mirë atë. Por që kemi mësuar ta kamuflojmë edhe kur kjo ndodh, sepse edhe ne jemi njerëz, kemi ditët tona ndoshta jo fort. Të mira, po. Mund jeni zgjuar tërës dhe jo fundja. Por kam përshtypjen që është një profesion që është plot me risqe dhe të papritura. Absolutisht, ngarkesat psikologjike nuk janë të vogla. Depresioni i kohës, çdo gjë që duhet të reaguar është kohën, shumë ke kohë pa fund. Shumë shkurt, shumë i vogël ti duhet. Megjithatë, fal këtij profesioni kam përshtypjen keni parë shumë vende të botës edhe i keni shijuar edhe udhtimet që keni bërë, nëse keni pas mundësi të ndaloni edhe të kaloni kohë. Duhet këtë ndodhur. Ja shtojmë këtë vitin e fundit pandemi. Ka gjetur sikon, vetëm shumë ka gjetur. Të tjerat një nga arsyet që të motivon edhe më tepër për ta vazhduar, për të mbajtur më në forum, për një orë me kultura të tjera. Është vërtet shumë atraktuese. Edhe për të bërë sa foto të bukura në Instagram. Kështu di se e keni Instagramin yll, duhet ta keni vizatë atë që keni parë. Shumë faleminderit për prezencën, shumë faleminderit për gjithçka që parë na sollët. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi na sollët, një energji shumë të mirë edhe shumë pozitive, edhe Artemisa, edhe Aida, edhe Desjana, të cilët folën për këtë profesion fantastik dhe me thënë të drejtën arion shumë gjëra nga këto që u thanë, unë nuk i dija, kështu që jam e lumtur që i mësova në këtë një orësh transmetim në Radio Televizionin Ora. Ku do të shkojmë tani? Në pak muzikë, publicitet, edicion lajmesh, performanca live, ne të dy kafe, pas pak.